koha për mysafirët tona të para në studio. Me neve sot është Jona Jaha dhe Rina Bulliqi, me cila do të flasim për TEDx, ku do të flasim domethënë për eventin organizuar nga Universiteti Amerikan i Kosovës TEDx, ku do të ketë falës mjaft interesant nga vendi ynë, por për më shumë detaje do të na flasin ato vetë. Jona dhe Rina, mirë më ngjesi dhe mirë se erdhët në studio. Mirë më ngjesi edhe nga unë, mirë se keni ardhë. Përdu një pyjtë, a mëndinë më nga të regu qka do thotë TEDx, që farë është? TEDx është një konferencë e cila kemi organizu në emrin TEDx AOK, se atër ka qenë American University in Kosovo. Tash që kemi ndru emrin, është edicion një pari cili bëhet me emrin TEDx RITK. Ky ideja është një marrë disa folës, fushave të ndryshme, cila do nga të regojnë si kanë arritë diçka në karjerën e tyre edhe si kanë kalu sfidat që i kanë pasë. Këtë edicion e kemi gjithë temën I'm Possible edhe një të nkoj ka kuptimin si kur diçka që ka qene pa mundur, pa ata kanë arritë me bosë. Edhe pra ndaj kemi marrë fëllës të pushave të ndryshme, ku kemi dashë në përfshi një perspektiv pak ma gjerë që edhe për pjesëmarrësit, po edhe për ata cilë kanë në pa më vonë konferencën video, kam e qenë interesante dhe kam i prek ata në fushat ndryshme tjetës. Saj përket fëllësve, i kemi 4 fëllës për momentin, që do të prezentojnë pak më vonë. Sa ka qenë e fështirë, më doshta ti gjeni këta fëllës që të flasin për sfidat që i kanë përbalu e ta? Ne kemi vendosë që se cilin fëllës me kontaktu për mes e-mailave që na i kanë dërgu, dhe me thonë njerë që i kanë njoftë. Fillimisht ka qenë e fështirë, kemi kontaktu rrëth 10 persona, e mandej disa që ne anë lajmru, i kemi marrë, do me thonë i kemi fëtu për me marrë pjesë me anë temës që veçëm ja kemi i caktu. Ka qenë e fështirë për shkak se shumica për këtyne personaliteteve, janë personalitete me agjendë shumë gjeshur, edhe nuk kam pas në dështa kohë për me arë dhe me bisedu me neve, ose me bo pjesë e konferences, mirë po kanë qenë shumë të kuptushëm edhe disa për tyre nga kanë drejtu edhe për me gjithë personalitete tjera që ndështa kishin kontribu shumë në event. Pra ndaj, nuk ka qenë edhe aqë fështirë, për shkak se njerës vetëm kanë dëgju për tedim që ka qenë maherët, edhe kanë qenë gatshëm për me marrë pjesë dhe me nëndihmu edhe neve për organizem. Dhe thënë të kanë qenë gatshëm për me bashkëpunu me ju? Po, edhe i paraprin emri të dikësit, ashtë është konferencë ndërkomtare, ku bëhet në universitetet ndryshme, vendë ndryshme, kemi pasë edhe këtu të dikës Prishtina ka qenë, kështu që i ka pak, dhe më thë njerëzit kanë qenë të njohur me konceptin edhe idin, edhe na kanë ndihmu shumë për me zhvillu ato. Përse që ta dhe Rina, dhe më thënë kemi pas probleme, për ashtu këna jeremi mundu edhe me regullu datën, mirë që mi ju përshtat fëllësve të ndryshëm, po kemi, dhe më thënë, kemi vendos me pas që ta fëllës si pjesë. Do thëtë një fëllësi që le të regan rrugën e ti të vështirë, që le në ka përfundu me sukses. Sëmë keni firmu. Në ka rënë men. Edicionin tjetër. Për edicionin tjetër. Që që është du me gënë. Parin list. Okej. Po du mjë pyt, kjo event që do të organizohet, sa jo kanë marrë ko përgatitjet në është ta për marrë deri të dita finale? Na kemi fillu, do me thonë, se të dekë si kërkan me apliku për licencë. Dhe me thënë kemi fillu për i vitit kalu me umarë me këtë konferencë, me apliku, me të regu qka është ideja, me aprovu ata idejnë kemi pas dhe me thënë shkëmbim të e-mailave me TEDx-in për një kod gjatë. Dhe me thënë ka ndërshtat një vjetë që po mireme me këtë konferencë. Është shumë kërkuse, po një të nko është shumë një konferencë cilë në ndje e mirë që po e bojmë si universitet edhe si qeveri studentore e universitetet. Se, do me thonë, përveç do me thonë një grupë në zanësavë që jemi në AUK, e bojmë bashkë me qeverin studentore të AUK-ër, ku në ndimojnë, do me thonë, rrëdhë gjithka që kemi nevoj për organizime dhe jam pjeset ekipit kryesor të dekset. Ajo do të mbajt brenda ambientit të AUK-it? Jo, kam e mbajt këtë vetë në kino Armata, që gjende, do me thonë, në qendër qytetit, të shtunën prej orës 2. E kemi zgjedhë atë ambient për shkak se është në qender dhe njerës kanë ma shumë akses për me mri edhe është ma letë. Edhe ata kanë qenë shumë bashkëpunus me neve, jënë kanë, dhe më thonë, gatë shumë për me na elshu ambientin për qatë ko, për këtë arsye dhe kemi vendosë me mbajt aty. Do thëtë përveç studentave t'juj, mundër me marë pjesë edhe qytetarë? Eventi është i hapër.
edhe qajër nga ka përshtat edhe Kino Armata dhe koncepti që e ka, se ata dhe më thonë njën të hapër për publikun pa dalim të universitetit apo drejtimit ose diçka, për që ato edhe jemi përshtat shumë mirë qka kemi dash na me pru edhe qka nga kanë ofru ata, edhe ka qenë vendi ma ideal që kemi pa për me organizu një konferencë tjilë. A është hera e parë që po përgaditet kylloj eventi? TEDx-i i universitetit tonë jo është hera, është edicioni 5. Për juve? Në fakt, ne kemi qenë pjesë e ekipit organizus që 2 vite, po kësa herë, do me thonë, gjithdo vete ma shumë, kemi marrë ma shumë përgjithsi, edhe kësa herë për mund do tjeti fundit, për inë në mësej që e ka edhe një. Edhe një tjetër. Po, do me thonë, kështu kemi pas një eksperiencë me organizimin e kësaj konferenca. Si është prit, ndoshta për studentëve tjerë, apo pjesëtarëve tjerë të grupit punues për këtë event? Ndoshta që janë hera parë që bëjnë pjesë në organizimin e këti evente? Po tash, të dekësi për universitetin tonë është bosi një loj tradite, që gjithmonë pritet që se cila qeveri studentore që vjen me organizu edicionin e radhës. Plani ka qenë vjetë, do më thonë për prill, por nuk është bojë mundur edhe gjatë të në kohës njështë kam pytë a ka me organizu, qysh, edhe në momentin që kemi vendosë me bonë të torë, ka pas me njëherë edhe shumë vullnetarë që kanë dashtë me në asistu gjatë procesit, që faleminderit shumë edhe prej tyre se jënë gjindë dhe kanë me u gjindë edhe në ditën e eventit. E prandaj mujë me thonë që pritët, është pritë shumë mirë edhe me njëherë ka fillu shqitja biletave në kampus edhe jashtë kampuse gjithashtë. Që pësojmë i njëherë bishkrujnë bërë vëzmi. A mujë me qenë pjesët e dekësit. Jona e përmandi që jënë 4 falës. A mundë të njëme nga të regu në detaje për se cilë falës edhe sfidat e tyra? Folësja e parë që kemi ftu, që kemi lajmëru faktikisht për këtë edicion, ka qenë Leonora Shabani Bajraktari. Ajo është për ndryshe themeluse e organizatës Down Syndrome Kosova, edhe një kosisht ka qenë, du më thonë, si kryetare e këshillit prindve për atë organizat. Ajo është një aktiviste që shumë kohë dhe mundohet gjithë kohën që këto grupe që janë ma sensitive me mbështet edhe një kosisht dhe personat e tjerë që ka nevoj, do me thonë, për mbështetje. Tash ajo është edhe aktiviste në Lëvizjen Vetëvendosje edhe historia saj është një histori shumë prekse faktikisht që ajo besoj ka me shtjelu ma gjatë edhe në gjatë këti edicioni. Një falës tjetër është tenori njohër Ram Ljahaj, cilin e kemi thirë dhe ka marrë prej Moskës veçanërësht për këtë konferencë. Do me thonë, ajo është një emër që u bo shumë njohur kove të fundit. Sfida e ti ka qenë që në Kosovë, do me thonë, është pak fështirë mu zhvillu në qëtë profesion, edhe ka me të regu që shka rritë edhe me shku në Tiranë mu arsimu për qëtë senë, edhe pastaj që shë kam ri me qenë në skenat botërore të operës me bashkëpunu me emrat të mdhaj, kështë nuk përdoj me prezentu ma shumë, për pak a shumë kjo ka me qenë ideja që ka me folë edhe që ka me të regu në qëtë. Folë si tretë është Hetem Ramadani. Aje fillimisht në bazë të historia e ti është faktikisht që ka të kalu shumë sfida dhe rësua kam rrinë pikën që është, se gjatë dregjimit viteve të 90-ta, aje është do është me shku në Sloveni, ku nuk e ka ditë asë gjuhën, asë nuk ka pas, asë një cent, edhe mande aty ka hapë faktikisht kampaninë e ti të parë që merë me metalurgji, e që mande ka shku në tregtimin e naftës edhe të gazrave. Mande prej kësoj, pas disa viteve punë, aje faktikisht ka qenë njona prej kompanive ma sukseshme në Balkan që e kam rri edhe shifrën 1 miliard. Kurse tash, aje besoj që shumica jetë njëftum që aje tashme përfokusohet në shërimin e trupit në metoda jo konvencionale apo metoda jo mjekësore për mes meditimit. E shpresoj që këtë, dhe më thonë gjatë fjalimi ti kam në atë regu ma shumë se qysh e sheh aje faktikisht fushën e mjekësis ose qëfar kapacitetet ka trupin njeriut për vetë shërim. Edhe folësja e fundit është Farije Hoti. Kemi pas qef me pas edhe një person që li ka me bisedu për diçka pak ma senzitive dhe ka qenë pak lufta edhe gjendja pas luftës. Farija është një ndërthemeluset e kompanis Krusha që njëhet të me thënë tash për përpunimin e specave, ajvarit e këto. Edhe qka është interesant është që kompanija saj ka një numër të madhë të grave cilat kanë betë të veja gjatë kohës luftës. Edhe ka me të regu cilat kanë qenë sfida, do me thonë, për me organizu këtë
kompani, edhe si e ka thy këtë mentalitetin shqiptar që ju gratë e via nuk guxojnë me dal, ju me u zhvillu sana, do me thonë ka qenë një ndër personat që ka marrë shumë iniciativë për me organizu diçka që nuk o njoftë në qatë kohë në Kosovë, edhe që ka kriju prej një levizje gratë e via në një kompani e cila sot do me thonë njihët për punimin e ushqimeve dimrore. Edhe ajo do me thonë ka me tregu pak një anë ma senzitive edhe sfidat e jetës mas luftës. Ajo që aprita ndërsa në e kërë patën fjallën, mi a fillu edhe mi zbulu ndërsa personajët që të kanë me mbojt fjallimin atë, është prita me kohën, dikush në ndoj këntar, atë në diska me fangë, kështë që gjithë jemi mësu me po aje që am lëa përshtypje shumë të madhe, dhe thëtë është që janë marër, dhe thëtë nga katër loj të themi profesionet ndryshme, të e ditë, të e pasë parasysh, dhe thëtë si kam përfundu gratë e krushës, dhe thëtë gjatë luftës, një histori mjaftë të rëndësitë që është për tyre e tashmë e kanë gjithë dhe atë forcen e madhe, dhe thëtë për me vazhdu edhe më merë me diçka dhe për me mbajtë familjet e tyre. Një të nko dhe thëtë për flasim për një biznismen tashmë cili ka rritë sukses të madhë nga themi nga zero. Pastaj paskime edhe të nërën dhe thëtë që përvjene në kasë nga Moska, një cila është një punë që ndoshta mas pak ti për vlerësohet e këne në Kosovë sa i përket profesionistave të muzikës për me të vërtet punë e tyre është madhështore edhe të pare në patëm me sindron down nëse nuk ka pëj. Po, një ora. Ndoshta janë njerës cilë të meritojnë respekte maksimal. Po, qëlimi ka qenë që këtë edicion me pru, edhe gjithmonë është qëlimi me pru sa ma shumë diversitet, për me upa që qëfar dëlloj fushë tjetës cilën vendos një person me ndjek, prapë se prapë mundet me i kalu gjitha barirat edhe me emrijat pikën në suksesit që për ta është të mjaftushme. E kjo dhe më thonë definohet në format ndryshme, jo vetëm në forma arktuses që shtatë edhe jo që jemi mësu me i po, dhe më thonë personalitete ma të famshme si këngëtare tjerë. Kemi zgjedhë këta katër, njërë që me pru diçka tjetër të publiku. Edhe mesazhe motivuese pa tjetër. Kush ju ka përkrahen këtë aspektin, këtë event? Si gjithmonë, e organizojmë eventin me universitetin tonë, dhe me thonë RIT Kosovo, na kanë përkra qeveria studentore, po ashtu kemi pas fatin me pas përkraje edhe prej IPCO Foundation, edhe prej Meridianit, korporatës Meridian, cila do me thonë do në ndimojnë pjesën e catering që kemi me bo gjatë eventit, edhe kemi pas do me thonë ndim prej njerëzve të ndryshme, ide të ndryshme, më përgjithsi ka qenë një event që ka lip shumë bashkëpunim, se një sfit ka qenë që ja vlen të përmendit është që na kemi dash me pru disa zëra që nuk jënë dëgju ma herët. Edhe është shumë shtirë nështa me binë publikon edhe me tregu që storjet e tyre kam vlerë, se ju nuk jënë pësu mi pa nështa në televizion, nuk ju këdhonë hapsira për me tregu që ka kanë me thonë. Edhe për që ata do me thonë jemi mundu që me marë dhe mbështetje për njerëzve ndryshme që me shpërndo alojmen që është një konferencë që për një me ja vlen me qenë atë, se do me thonë kam u tregu diçka pak ma ndryshe dhe kam e qenë diçka ere dhe inovative prej aspektit prezentimit ideve. Edhe kjo do me thonë ka qenë një mbështetje e madhe prej përgjithsi komunitetit tonë. Këta katër folës të cili prej tjetërit me një profesion ndryshe nga tjetëri, a kanë hezitu kur ndoshta i keni bëhë thirje për me qenë pjesët edhe kësë Kosova, ndoshta Faria apo Leonora, qoftë tenori njohur, Ram Ljaj, si ju janë përgjigjë ftesës si ju e dhe se kanë pritë ata këtë ftesë? Faktikisht ata kanë qenë shumë të bashkëpunus faktikisht kanë qenë, se kanë doasht me marë pjesë dhe na kanë drejtu faktikisht edhe të këta tjerë që mund mëftu për me bo edicionin sa ma interesant. E pra ndaj me thonë që këta katër kanë qenë shumë bashkëpunus, nuk kemi pas ndë një problem për me ndru datë nëse për me i bindë, edhe kanë qenë, do me thonë, gjatë krejt procesit, jënë lidhë me neve, kam folë, nëse kam pas ndë një kërkes specifike, nuk ka pas, do me thonë, diçka që vlenë ceket që kemi pas problem. Kam të regoni për juve personalisht sa ka qenë vështirë për ty pas ka qenë një eksperiencë pak të thëtë, po për ty është diçka e rejnë do shtë këtë vetë, sa ka qenë vështirë me arjnë dhe rritë? Përshka kësi jemi ekip prej 6 personave, se cili e bën 6 personave vetëm kortim, mandeje dhe vullnetartë, se cili e jep një kontribut veçantë. Ky kontribut, mas ne kur mbledhe me gjithë së bashku, faktikisht mërim me bo diçka matë madhe, që ka qenë kjo edicion,
që do të realizohet, do më thonë, me datën e së shtohet. Nuk ka qenë e vështirë për shkak të ndihmës që e kemi marrë edhe prej sponsorave tonë, edhe për shkak të ndihmës që e kemi marrë për njëri tjetrit. Prandaj më thonë që është një eksperiencë e mirë, që shpresoj që kemi marrë prapë sipër edhe vitin tjetër. Ideja e krejt këtij projekti në përgjithësi, slogani apo emri TEDx? Po. Si që përmenda më herët, kësaj herë, çdo vit vendoset për një temë, një tematik të veçantë të edicionit. Kësaj herë, do me thonë, ka qenë që kjo impossible edhe impossible, që një të nko, do me thonë, ka të regu që ke marrë një sfid në një fusht shumë ndryshe, edhe tu ka duke pa mundur, po ke arrit me bo, do me thonë, ke arrit me bo të mundur që ata. Edhe për që ata ka qenë ideja me prezentu diçka që do me thonë që është keni kalu barirat ndryshme dhe jemi mundu me përmend barira, për shembull luftën, kohën pas luftës, mungesën e mbështetjes të institucioneve, mentalitetin kosovar, do me thonë pjesë ndryshme të jetës që do njëherë të ndalojnë për mi arritë qëllimet. Kështë që ideja ka qenë me tregu edhe me inspiru njerës edhe persona që do t'jenë konferencë, me inspiru ata që gjithçka është e mundur, edhe që nga një herë, do me thënë, hasim disa barjera, po qëllimi dhe ideja është që me vazhdu edhe në njërë që me arritë që ata që ata që të në. So ka qenë edhe interesimi i njerëzve do të të për këtu loj organizime tila që nga të bohen? Gjithmonë ka pas interesim për njerëzve, faktikisht edicioni kalum që është organizu ka qenë maj madhe deri më tash. Shpresojmë që edhe kjo ka më pas një jetin sukses. Akoma para shqitjes, para se me dojtë, më thonë shqitje biletat, ka pas mesajë në faqen tonë të Facebookut që kam pyt për lokacionet, për çmimin, kur ka më bo shqitja. Në më thonë është pritë shumë mirë prej njerëzve, edhe të në kohën pëmarim edhe komente në për fotët e folsave, apo shpërndamje që po tregon që njerëz faktikisht janë të doasht me arë dhe me i dëgju të folë. Dishta me cik, se harum, do me thëmë për shqitje të biletave, na e bëjmë shqitje në universitet prej orës në në të teri. Stokë të shëtë ty. Shqitje në biletave, ku e bëni? Shqitje në biletave e bëjmë në universitet prej orës në në dëri në ora 5, edhe në dy lokalet, njën qytet në Matis të Sheshi këtu, edhe tjetra Matis të Rruga B, ku do me thëmë gjithë prej momentit që hapët dhe momentit që mbyllën mundën në shku personat e interesu me ble biletën. Çmimi i biletës është 4 euro. Jemi mundu me majt me një shumë me cila do me thonë është e përbalushme edhe për studenta edhe për tjerë. Edhe me iftu do me thonë me ardhë sa ma shumë persona në konferencë. Si vjetë, do me thonë 4 falës nëse bëjmë krasimin me vitin para prak. Sa falës kanë qenë edhe kënë numër a është i limitu në kuadrë të eventit, apo mundet me pas edhe ma shumë falës? Do me thonë, varet prej licencës që e merë, po zakonisht numri nuk është i limitu, mundet me pas, zakonisht jenë 4, 5, eventualisht 6, po në varet, do me thonë, qëfar është tema, në varet qëfar e janë fushat që po dojmë i prezentu, kësaj herë e kemi pa atë arsyshme, do me thonë, me qenë këta falës edhe mi prezentu këto. Fushat, si që po thamë, ka qenë sfit, se kemi zhjetë disa emrat që atë nuk janë të njohur, po përshpresojmë që kam e qenë sukses edhe kam e qenë, kam e shku mirë konferenca. Po flasin, thotë, për 4 fjallime që do të më bëhen, a më ndëshmë më të regu, e keni parashiku kohën, do shta se sa kam e zxata jo edhe? Po, në momentin që iftojmë folësit, ju të regojmë që se cili fjallim që ata më bëhen, duhet me zxatë dikon 12 dhe në 18 minuta, edhe me në një pauzë në dërmjet që me mujtë se cili me u organizu pak ose me pushu. Këto 4 falës kanë me organizu, ndërka që dhe në mes pauzave mundën edhe me u komentu pak këto fjallime që i kanë dhonë, edhe të njëtë në kohë dhe me u argëtu ndoshta shikust me e marë pak mrenda ato që është thonë prej falësve. Dhe me thënë, rjedha programe do t'jetë kjo, apo do t'ketë edhe diçka tjetër branda? Dhe me thënë, përveç fjallimeve në kemi edhe disa pjesë pushime, ku do me thënë kemi performanta muzikore ose artistike, që s'po dojmë mi të regu se disa kanë me qenë edhe surpriz, edhe do me thënë, si që përmenë, me kemi pjesën ku do mbojmë një pushim pak ma gjerë, ku do t'ketë edhe ushqim edhe pje, në njërë që me pas një platformë ku me bashkëpisetu folësi me personat interesum për pytje, për ide, për motive.
Që shnaftoni me full, të qaj për njëse anti-koktejt për në mojët, që atë më nga pyrë gjithë shush. Do më thënë, përveç fjalimeve, pauzave, si dhe ushqimit apo koktejt, do të kejtë edhe surpriza tjera, cilve ju bëjmë fire gjithë qytetarëve që të shpojnë dhe të shojnë ato surpriza, pëse jo. Edhe njëherë, të lutën datën, kur do të më bëhet? Është, do më thënë, me 27 torë, këtë shtune, prej orës 2 në Kino Armat. Nëse keni diçka për fund me shtu? Për çdo gjë tre që doni me kuptu, atëherë mundeni me apo going eventet, është TEDx RITK I'm Possible, edhe një kosështë edhe faqja e TEDx e zyrtare, TEDx AOK, aty du me thonë gjdo sen që na e bojmë, lajmërohet, për këtë arsye krejt interesu, mu me shku në atë faqja për me marrë vesh ma trejat me eventin. Ashtu edhe neve, mundi me na e bojmë, mundi me na e bojmë. Okej. Jona dhe Rina, falimderit shumë që ishit pjesë e mëngjesit në tribunë. Shpresoj që edhe eventet e radhës që do t'i organizoni t'jenë sa më sukseshme, edhe ky tash me 28 orë t'jeta me shumë qytetarë dhe me interesa më të madh të publikut. Falimderit shumë. Gjithashtu edhe unë ju falenderoj, do thotë për pjesëmarrjen e juve që keni qenë këtu, ishte një kënaqësi shumë e madhe. Unë ju dëshiroj shumë sukses edhe shpresoj që të vazhdoni gjithmonë me aktivitete të tilla dhe gjithmonë rritje si për... Falemderit, që nga këndezon këtë mundësime, të regu pak ma shumë për konferencën të.